ata kanë munguar javën e fundit, ne nuk e dimë mirë tani se deri ku ka arritur lidhja e tyre e dashurisë. Por ama për një gjë jemi të sigurt se lidhja e tyre vazhdon të jetë shumë e fortë dhe madje po shkon drejt kurorëzimit. Unë tani ftoj këtu çiftin më simpatik të kohërave të fundit, Ferdin dhe Elsën! Ndjekim! Për një kafe në mëngjes, ty moj Elsa po të pres, po të... O Fredi ime! O Elsa jote! O Fredi, për mua e kishe këtë këngën? Ja, po këndoja për femrat në përgjithësi. Po. Për ty me! O, pra. Të përshëndes me një këngë. Ha. Bom bom, bam tirim bolo bolo, bom bom, Ua. bam tirim baga baga, tum laka tum laka tum laka tuma. O me, O zot, o Fredi, sa e lumtur që jam. je shumë e lumtur me. Aha. E pra, kështu të përshëndes unë ty me këto këngësh me. O Fredi. Ë, E shikon si jam unë. Ë, Si si të je? dukem unë, si të dukem, ë? O Fredi, më duke si Pirro Çako, mu duke. Tamam si ai, fiks. Pirro Çako mos je vetë. Ua. Se unë jam burrë i vërtet. Jam burrë i egër. Ua. Jam burrë i fort. Ua. Ha, me. Shumë mirë Fredi se dhe unë kështu e dua të fort. Mm, e, e di ti sa i fort jam unë me. Ha, sa i fort je? Sa Chuck Norrisi? Po ç'është ky Chuck Norrisi e Fiona, e princesha e fjetur e këto mi, jo, mi, jo. Unë jam akoma më i fort. Sa? Di sa i fort jam unë mi? Sa i fort Sa kur ulem unë të bëj pompa, nuk ngrihem unë, po ulet toka. Shto. Po ti qënke i tmerrshëm, ti qënke i rrezikshëm. Ah, ashtu jam unë përbindësh. Përbindësh? Ah, e di Gogolin ti. Aha, e di, e di, se ma ka treguar gjyshja kur isha e vogël. Ah, ky Gogoli që thua ti, Hmm. para se të shkoj të flë gjumë, shikon poshtë krevatit, mos jam fshehur unë, se më ka frikë. Ua, vërtet? Ua, Vërtet? Vërtet? Kush unë, po mi po. Aha. Edhe e di si e vë mami vetë në gjumë këtë. I thot, fli të keqe mami se do vi të të haj Ferdi. Ua, o zot i madh, se më kujtohet si tani kur më tregonte gjyshja. Ai Gogoli i zi, o zot, me ca sy të tmerrshëm, me një gojë. Ua! O Fredi, kishte një gojë që lëshonte vetëm zjarr, Fredi. Ua, Fredi. Po mi. Po ça ke që bën kështu mo Fredi dhe ti kot? Je i fort apo s'je i fort tani, Po ha? mi po, po mos kalo në ekstreme. Që ke këto letër higjienike në dorë mi? Ua, po këtu janë, këtu është e tërë lista e të ftuarve të mi në dasëm. Kush Janë janë të mi? ftuarit, tu është halla, burri hallës, xhaja, burri xhajës, daja, burri xhajës, burri dajës, ë, Tezja, burri tezes, gjyshja, stërgjyshja, y, të tërë janë të ftuar këtu. Janë të ftuar? Janë ftuar në tajare? O Fredi, janë të ftuarit e mi këtu. O Fredi, e ke imagjinuar ndonjëherë natën e parë të martesës ti? Pse mi të dukem unë ty, si këto tipat që nuk imagjinoj fare, o? E kam imagjinuar me. Ua, po si e ke imagjinuar? Sikur jam unë me nusen time. Ua! Edhe futem brenda në dhomë, mas dasmës. Aha. Ajo shtrihet në krevat. Po? Unë do vesh ato pizhamet e mia transparente. O zot, po. Edhe do t'i them asaj shtriu. Po! Dhe do hap derën e ballkonit. Dhe do marr vrull. Dhe do shikoj hënën, yjet, qiellin e bukur. Do dal në ballkon të shikoj hënën e plotë, ngjyrë të O argjendtë. Fredi, Ha? po nusja do ketë ftohtë, nuk do vish brenda ti? Jo me, si të vi brenda, se mua më ka thënë babai që nata e parë e martesës është nata më e bukur e jetës tënde, ndaj s'dua të humbas, do ta shikoj deri në mëngjes. O zot, sa i trashë që është! Mirë pra, unë dua të martohem, do martohem unë. Do martohesh? Po. O, fik pas shpire! Do martohesh dhe s'më ke thënë gjë mua! A jam unë njeriu jot më i afërt apo s'jam? Mm. Më thuaj, kush është krahu ku ti ke mbështetur kokën? O Fredi. Kush është zemra që ka rrahur për ty? Syri që është përlotur! O, tradhti! E ke emrin Elsa! Oh! Co, co, çfarë ke që bën kështu tani se le nam? Tani mos bëj këtu se na bëre rezil në mes të njerëzve, na diskriminove, do dhe lek për akullore pastaj. Ho, O Fredi, ho me. do martohem unë Po kur do martohesh ti? të shtunën me datë 30 maj. Po me kë do martohesh mi? Po me ty o Fredi. Unë do martohem të dielën mi. Fredi, neve femrat e kemi zakon të martohemi të shtunën, ndërsa juve meshkujt e keni zakon të martoheni të dielën. Ashtu, ë? Pa. E po nuk e dija që ju kishit zakone të shtunën. Pastaj pse të martohem të dielën? Unë të dielën e kam pushim mi. Po kur do martohesh? Unë dua të martohem të hënën, edhe unë të dola borxhit, ta bëra ftesën, ti në daç je në dasën, në daç mos e ja, do të martohesh me mua. Çfarë shoqe je kështu një herë? Huh. Ua, Ky është budalla.